Në fshatin i Vicë është festuar 100 vjetori i shkollës së parë shqipe për zonën. Kryetari i bashkisë Himarës Jorgo Goro ka cilësuar këtë zonë si përcjellëse të denjtë të kulturës edhe dijes, dhe në fakt këtë e vërteton më së miri ekzistenca ndër vite e vetë shkollës. Shtator 1917, shtator 2017. 100 vite shkolle e parë shqipe në fshatin i Vicë, në zonën e Bregdetit Jugut. Nisën mësimet me një numër të reduktuar nxënësish 100 vite më parë. Shkolla e Vicës arriti të përballonte me sukses 5 regjime pushtetesh në Shqipëri, ndërsa vjen ende të jetë një nga shkollat e frekuentuara të zonës, pavarësisht emigracionit që pas viteve 90 në zonën e Bregdetit të Jugut. Aktualisht, shkolla që mban emrin e Kozma Papadhima, një nga ish-mësuesit e saj, funksionon si një shkollë nënvjeçare, ndërsa banorët e zonës mësues dhe drejtues dhe ishin dhënës kanë përkujtuar 100 vjetorin e saj. Kryetari i bashkisë së Himarës Jorgo Goro i pranishëm në ceremoni tashmë në administrimin e bashkisë së Himarës e ka cilësuar zonën e Nivicës si përcjellëse të denjtë të kulturës dhe dijes dhe këtë fakt e vërteton më së miri ekzistenca ndër vite e vetë shkollës. Ju uroj gëzuar 100 vjetorin e shkollës së parë shqipe në Nivicë. Shpreh nderimet më të larta të atyre që patën idenë e asaj kohë dhe rëndësinë e madhe të dijes që me sakrifica shumë të mëdha para 100 vjetëve hapën shkollën e parë në Nivicë. Atë shkollë e cila do të bëjë për 100 vjetë djepi i dijes dhe i kulturës, jo vetëm për nivicëtorët, por për të gjithë krahinën e Bregut të Detit. Një mirënjohje të veçantë për gjithë ata mësues që në vite nxorën breza e breza nga ky fshat, në të cilët u dhanë mundësinë fëmijëve të këtij fshati të jenë tani inxhinier, mësues, politikan, ekonomist, drejtues dhe punojnë në çdo anë të vendit, por edhe jashtë tij, duke rezatuar kulturë dhe traditë. Ish drejtues në vite, ish mësues dhe nxënës, por dhe drejtuesit aktual të shkollës kanë vlerësuar rolin që ka patur shkolla e Vicës për përçimin e gjuhës shqipe dhe vlerave të larta detare të kësaj zone. Kjo godin për vite me radhë shërbeu si shkollë fillore 7-8 vjeçare dhe sot zhvillohet mësimi i shkollës dyvjeçare. Shkolla fillore e Vicës ndër vite, siç kanë rrëdhur ngjarjet historike në vend, ka vazhduar veprimtarinë e saj mësimore, herë me sistemin arsimor 4 vjeçar, 5 vjeçar dhe në vitin 1921 me sistemin 6 vjeçar si fshati i madh. Në vitin shkollor 1929 deri në 30-ën, sistemi shkollor në fshat kishte shkolla fillore me 4 klasa. Klasa e parë në fshat fillonte me 7 vjeçarët dhe mësimi zhvillohej nga e para, po edhe para dite dhe mbas dite. Viti shkollor fillon dhe më një shtator dhe zgjaste 10 muaj. Me titull një njohë janë vlerësuar ishë mësues të kësaj shkollet, disa pas vdekes, por dhe ishë nxënës që kanë ditur të përqojmë lartë vlerët e shkollës, për edhe të vetë zonës.